gjëra tashmë do të kenë mundësi të këshillohen për shmangjen e dhunës në familje dhe specifikisht ndaj grave. Edhe pse tingëllon e çuditshme në shoqërinë tonë, po shtohen edhe rastet kur gratë dhunojnë burrat. Këtë fakte po ndrejtuese e qendrës së këshillimit për burra dhe djem Iris Luarasi, e cila thekson se qëllimi i kësaj qendre është ofroj ndim për ata dhunues të cilët duan të ndryshojnë. Në fillim fare duhen rehabilituar sigurisht ata që i dhunojnë gratë, se qëllimi final mbas gjithë kësaj gjëje është që prapë të jemi në ndim të viktimave të dhunës në familje. Dhe duke rehabilituar dhunuesit, sigurisht që kjo shkon si objekt final për të ndihmuar viktimat e dhunës në familje. Luarasi kritikon edhe neglizhencën e gjykatave në marrjen e vendimeve për dhunën në familje. Shumica e gjyqtarëve ende që merren me çështjen e dhunës në familje ende nuk e quajnë këtë si një vendim që duhet ta marrin dhe nuk e shohin si një mundësi ose thjesht e harojnë e neglizhojnë. Bledar Zeneli, një ndër këshilluesit e qendrës, shpreh se mentaliteti mbetet një sfidë në punën me burrat. Puna me personat që janë të dhunshëm është me hapa të vogla dhe duhet të jesh i durueshëm me ta. Për shkak të mentalitetit dhe shoqërisë shqiptare, meshkujt, burrat nuk e kanë në natyrë që të flasë shumë për veten të hape. Dhe kjo është një nga vështirësitë e punës tonë. Njeriu i parë që erdhi këtu në zyrë dhe që erdhi nga gjykata, ishte i dhunshëm edhe me këshilluesit. Ideja është që ta kuptojnë se sa e rëndësishme është terapia, sa e rëndësishme është kontrolli dhe menaxhimi i zemërimit dhe agresivitetit që ka një burr dhunues, edhe ideja është për ta ndryshuar këtë lloj sjellje. Parandalimi është faza që këshilluesit e zhvillojnë me të rinë në shkolla. Ne ndoqëm një seancë këshillimi në shkollën e mesme Abdullah Keta në kryeqytet, ja si shpreh nxënësit për shkaqet e dhunës në familje. Dhuna është diçka që është tepër e keqe në lidhje me shoqërinë, familjen dhe shkakton shumë pasojë tepër të rënda, që mund të shkojë deri në familje, vdekje, dëme psikologjike që nuk mund të shërohen kurrë. Ka pasur shumë raste të dhunës në familje kur dhuna është denoncuar dhe ligji nuk ka funksionuar. Për sa i përket dhunës, mendoj se sensibilizimi nuk e ka bërë ashtu siç duhet punën e saj, organizata jo qeveritare, OJF, një gjëra të tjera të ndryshme, mendoj se janë korruptuar. Babai kongresor kam tentuar të ul, t'ia ul tensionin ose t'i ul gjakrat. Nuk kam bajtur asan në asë tjetit, po të dy du shumë edhe i majtë të dy i sëj, nuk i ndaj. Për mikrofonin e Channel One, vetë burrat shprehen se janë kushtet ekonomike shkaku i dhunës në familje. Mua nuk më duket se ka shumë agresivitet burrat në Shqipëri. Nuk duan të ulim edhe gratë. Kjo unë them se është, po thuaj, thot anglezi 50-50, 50-50. Kanë edhe gratë, faj, kanë edhe burrat faj. Nuk ndajtë kollaj. Brënda këti konteksti, për këta agresivitet, dihet në këtë shtetë që ka shumë probleme. Është ana ekonomike, është ana e kulturës. Perceptimi i gjithë njerëzve është sikur dhuna ndodh në familje të varfëra, ndërkohë që nuk është e vërtetë. Ka familje të varfëra që jetojnë jashtëzakonisht shumë në harmoni dhe nuk kanë asnjë lloj episodi dhune mes njëri tjetrit. Duhet bërë një punë shumë më e madhe nga këto që janë këto shoqëri civile. Mirë, po këtu ndihet shumë pak ato shoqëri civile, më shumë mendoj për vete sa për këtë temë që flisni ju. Ata burra që rrafin gratë janë kot që janë burra, edhe mos t'i rrafin gratë, ose mos të martoheshin hiqë. Të kesh konflikte nuk do thot t'i esh i dhunshëm, por çdo kush duhet të ketë dëshirë dhe vullnet të marrë përsipër përgjegjësi që i takojnë, duke i thënë stop dhunës në familje.